i përmendi gruan, Sokol Balla i drejtohet publikisht Metës. Sokol Balla ka ftuar presidentin Meta në emisionin e tij pas akuzave të rënda nga ana e këtij të fundit mbi gazetarin. Gazetari i njohur e ka sfiduar kreun e shtetit që të përballet me të vërtetat sipas tij dhe presidentit. Moderatori ka shkruar se pret presidentin për një komunikim ball për ball. Gjatë konferencës së shtypit, Ilir Meta sulmoi Sokol Ballën duke deklaruar: Ilir Meta, tani e kam dëgjuar këtë çështje edhe herë tjetër nga miku im Sokol Balla, edhe e di që ai ka merak të madh se un jam në konflikt interesi, se nëna e fëmijëve të mi është në opozit dhe nuk e di se ku qëndron interesi këtu, se ka interes të ihje Dirama, nuk ka interes të marri pjesë në zgjedhjet gjithëpërfshirëse, por të gjithë e dinin që Koli nuk ka asnjë konflikt interesi me qeverinë, pavarësisht se nëna e fëmijëve të tij punon në qeveri. Kështu që faleminderit për pyetjen.